Pas një pauze, ditën e djeshme ja rikthyer ndeshjet e kampionatit të basketbollit shqiptar për meshkuj. Ekipi i Teuta Basket ka fituar në ndeshjen e zhvilluar mbrëmjen e së mërkurës në Pallatin e Sportit Ramazan Njala, përball ekipit të Kamzës, duke mbajtur tashmë e vetme kryesimin e tabelës. Djemtë e Detit, kampionët në fuqi të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj, vazhdojnë të triumfojnë edhe këtë sezon, duke regjistruar fitore nga njëra ndeshje në tjetrën. Ata fituan ndeshjen ndaj Kamzës me rezultatin 105-95. Skuadra e Teuta Basket fitoi bindshëm që në dy periodat e para, 31-21, 33-19, për të shkuar në pushim me 24 pikë në avantazh, 64-40. Dhe pse Kamza fitoi periodën e 3-4 me një protagonizëm të theksuar të arbitrave, kjo nuk mjaftoi për të përmbysur rezultatin. 6 lojtarët e Teutës prekon kuotën 2 fishore pikësh, ndërsa e gjithë përballja u mbyll me fitoren e Djemve të Detit. Trajneri Teuta Basket, Melzim Mazimi, u shpreh se dy periodat e para dhuruan spektakël, duke treguar nivelin e lartë të Teuta Basket që u transmetua në fushë. Dy periodat e para ishin një ndeshje me nivel nga ana jonë. Luajtëm mirë mbrojtje, pranuam vetëm 40 pikë, ndërkohë që arritëm të shënonim 65. Skuadra kishte ritmin e duhur, ajo që kemi përgatitur gjatë tyre dy javëve u transmetuan në fushë. Për të, dy periodat e dyta të ndeshjes treguan protagonizmin e arbitrave dhe pse ai nuk i gjykon për anshmëri, ndërhyrja e tyre sipas tij ishte e tepruar. Në periodën e 3-4 kam përshtypjen se protagonizmi pasaj nuk i ngeli më ekipeve në fushë, por ishin ato arbitrat me bilbilat shpesht, është një ndeshje që janë vërshëlluar 52 faula. Atëre është jashtë zakonisht numër i madhe dhe protagonizmi i takoj arbitrave. Është dëmtim i spektaklit. Për tifozët që janë pallatin e sportit, nuk është e bukur të shofësh këtë lloj basketbolli. Për ne që jemi pjesë basketbollit, nuk na shijon të luajmë në këtë mënyrë, kur protagonist bëhen arbitrat. Kështu që dy periodat e dyta janë për tu harruar. Vetëm dy periodat e para besoj se 20 minuta basketbolli është luajtur sot. Pastaj periodën e 3-4 kam përshtypjen që ishte protagonizëm i tepruar i arbitrave. Me shumë bilbila, nuk janë të luhet lojë. Nuk du të them se kishte një anë apo anë tjetër, këtë nuk du të them, për që janë politikisht drejt. Por që nuk shkon kështu, nuk fiton basketbolli kështu. Për kapitenin e skuadrës, Kristi Gorea, ndeshja tregoi dominancën e ekipit që në nisje të saj dhe këtë e tregoi rezultati me një diferencë mjaft të madhe mes dy skuadrave. Kjo ndeshje nuk ishte histori që nga fillimi lojës, sepse u pa që ekipi jonë ishte dominant në lojën nga jashtë, në lojën nga brënda, arritëm të kryonë një diferencë gjatë që fillimit të lojës edhe arritëm të menagjojmë dhe në fund. Për protagonism të arbitrave, fletë të kapiteni Gorea. Si pas ti, nëse ndeshje do të zhvilloj në kushte normale, do të ishte plus 30 pik për ekipi e Teutës. Pjesën tjetër u bën protagonist arbitrat, ku në ngarkuan me personaj gjithë lojtarët tonë, edhe më pas arritën të afronin rezultatin atë që përfundojnë në 10 pikë. Kjo ndeshje në qofë se të zhvillojnë kushtë normali dhe ishte minimumi plus 30 për ekipin tonë. Por me që ekipi i Kamzës është ekipi i djallit të sekretarët federatës, pritën këto sjellje nga arbitrat, sepse është ai person që i delegon këto persona në gjykimin e ndeshjeve. Dhe kjo është një luftë pa drejtë, por që ka disa vite që vazhdon. Edhe ne jemi ekipi vetëm që vazhdojmë ankohemi, por këtu nuk ka përmirësime. Por Gorean, fakti që ekipi i Teutës e nisi mirë lojën duke treguar profesionalizëm, bëri që mos të rrezikohej nga protagonizmi i arbitrave. Në një ndeshje normale, nëse ekipi jonë nuk do të kishte nisur mirë lojën, kjo mund të kishte çuar edhe në disfat. Por fatmirësisht sot ishim gjithçka në formë dhe të uritur për të luajtur pas gati dy javësh pushime dhe rezultati ishte një fitore për ne, po që në situatë normale kjo favorizon ekipin kundërshtar edhe është qartë, as domethënë trendi që i gjithë këtij kampionati është që ndaj Kamzës do të kesh ndeshje më të vështira me arbitrat. Në krye të klasifikimit të Superligës, Teuta Basket do të zhvilloj ditën e shtunë ndeshjen e rallës në kuadër të Ligës Unike,
përballë ekipit të Tiranës, ku edhe në këtë kampionat Djemtë e Detit kryesojnë tabelën. Kalendari java e 6. Partizani Dinamo 85-53, Teuta Kamza 105-95, Vllaznia Tirana 72-90. Renditja: skuadra e Teutës në vend të parë, Tirana në vend të dytë, Vllaznia në vend të tretë, Kamza në vend të katërt, Partizani në vend të pestë dhe Dinamo në vend të gjashtë.